1200 persona të moshës madhore në të gjithë vendin janë anketuar rreth përgjimeve dhe spionimeve para vitit 1991. Ky sondazh i financuar nga Ministria e Kulturës dhe kryer nga analisti Eduard Zaloshnja tregon se 44% e personave të intervistuar mendojnë se përgjimet dhe spionimet kanë qenë shumë të përhapura. Ndërsa nga të anketuarit nga familje ishte përndjekurish lidhur me këtë pyetje, 76% e tyre mendojnë se përgjimet kanë qenë shumë të përhapura në vitet e sistemit komunist. 30% e të anketuarve 40 vjeç e lartë mendojnë se përgjimet para viteve 1991 kanë qenë shumë shqetësuese. 13% e të intervistuarve kanë pohuar se kanë pasur në familjen e tyre të burgosur politik për shkak të përgjimeve. Aktualisht në Shqipëri 870.000 persona rrjedhin nga familje ish të përndjekurish. Sondazhi është realizuar në periudhën 20-28 nëntor të vitit 2014, ku të gjithë personat janë intervistuar nëpërmjet telefonit fiks në të gjithë vendin.